Në teatrin komtar të Kosovës është mbajtur ceremonia në darje së qmimeve në kuadrë të edicionit të dy të Art Without Limit International Film Festival 2021. Andra vazhdon, një film me metra të shkurëtër i realizuar nga Marvik Shantoja dhe me skenariste i gazetarin e Star Plus Ketjola Gështenja, si dhe dokumentari një zëj heshtur shpresa i realizuar nga gazetari Ergjus Kavaja fituan dy qmime në këtë festival. Një zëj heshtur shpresa, dokumentari kushtuar personave të projektit shpresa në shkoder, realizuar nga gazetari kryetari Ergjus Kavaja është fitu e si qmimit të par të festivalit ndërkomtar të filmit, nërsa Andra Vazhdon fitoi i qmimin personajgjë më i mirë. Art Without Limit është festival unik e gjithë përfshirës dhe u kushtuat personave me aftësi të kufizuar, duke si në gjarje dhe histori inspiruese. Në dy ditët e festivalit janë shfaqër në 50 filma nga vëndet të ndryshme të botës, që kanë konkuruar në kategorit të veçanta si fiction, dokumentare, animacion. Këtë realizime kanë si synim gritjen e vedijes shoqërore, për sfidat të cilat i përjetojnë në për për diqëmëri personat më aftësi të kufizuar, jo vetëm në aspektin fizik, por edhe në ato shpirtëror, dhe për cilin apelin për gjithë përshirën e tyre në shoqëri. Shumë film nga 80 vëndët të botës kanë aplikuar për qëmpjes e programit të festivalit, dërsa selektorit e festivalit kanë përshgjedhur 5 për të shfaqën edicionin e dytë me konkurencë zyrtare.